Për disa vite shtashmë, miu i arrave përbën një nga problemet kryesore për pemtoret në fushën e Korçës. Sipas specialistit të bimëve frutore Nevion Telha, në periudhën e shirave galerit janë përmbytur dhe shpresa për të pasur një dëmtim më të vogël, kryesisht tek molla, këtë vit është më i madh. Sipas tij, në këtë sezon ku fermieri nis përkatjet e para, pastrimi i territorit është i domosdoshëm. Nuk rekomandohen spërkatës për shfarosjen e brecit, pasi do të shkaktonte dëmtim të pemës. Miu është një brejtës që po thua se 3-4 vitet e fundit ka një shfaqje masive në tokat e rajonit tonë. Shirat me intensitet të lartë bëjnë një ngordhje masive, kemi mortalitet të lartë nëse kemi reshje të dendura për intervale kohë gjatë ditës ose gjatë natës, një intervale të gjata kohë, pra të gjitha galerit e hapura mund të blokohen nga reshje dhe aty mund të kemi mortalitet të lartë. Aktualisht, një pjesë e fermerëve kanë bërë trajtime me pesticide për ta luftuar këtë brejtës, pasi dhe si dihet, ai sjell dëmtime të mëdha, ha qafën e rrenjës, dëmton atje, por dhe pjesë të ndryshme të trupit të bimës. Në kultura të ndryshme, dëmtimi është ndryshëm. Nuk mund të themi që tek molla është më i lartë se sa te një kulturë tjetër. Kurse në kulturat e tjera me fillimin e pranverës kemi dhe bimë të tjera që kanë zhvillim vegetativ dhe kemi një shpërndarje të dëmtimit nga ky brejtës. Zonat më të dëmtuara mbeten Progri, Zvirina, Shamolli.